The capacity development for the heritage components aims to provide a mechanism and tools for recognition, protection, and management of different categories of cultural heritage to the Ministry of Culture, Youth and Sport, as well as to the other relevant stakeholders on central and local level within an integrative approach and with democratic participation of the wider public. One of the last projects in the series of documents that have been developed within the PCDK 1 and 2 aiming to improve the legal framework on management of cultural heritage was the Law on Museums. The project was run by an international experts from Croatia with the participation of experienced professionals from the Museum of Kosovo and the Archaeological Institute with technical support of the PCDK staff. Më vjen mirë se kjo iniciativë ka arë për mu përpilu ky ligj, se shumica njerëzve pa pas një ligj, pa i pas do norma, to na veprojnë në mënyrë të vetën edhe e hekin edhe një farë peshë, një farë përgjegjësie nga vetë se thonë s'ka pas ligj. The Ministry of Culture, Youth and Sport authorities specifically highlighted the need of preparing such a document, bearing in mind the rich museum's collection of different types for which maintenance and presentation and the necessity to introduce standards and to provide legal procedures. Unë besoj se kjo është një hap shumë i mirë për mu ditë çka janë muzeumet në Kosovë edhe si duhen me vepru. Unë besoj se me këtë ligj do të kjarsojnë shumë punë në lamin e kësaj problematikës. The crown of our work on establishing criteria, standards and procedures for making inventory of movable cultural heritage as a fundamental museum activity, followed by the training sessions and visits of museums in the neighboring countries by the Kosovo Museum's professionals, is the publication of the collection of Ethnographic Museum e Mingjiku. Sot kemi përfunduar inventarizimin e disa eksponateve, si dhe publikimin në katalogun e quajtur cikli jetësor, i cili do të jetë një katalog që ka përfshi dikun 140 eksponate. Eksponatet e cilat gjenden në Muzeun Etnologjik në kuadër domethënë të kompleksit të Emingjikut, më konkretisht në objektin e shekullit 19. Ky katalog do të jetë si një lloj guide për të gjithë vizitorët të cilët vinë, si dhe një udhëfys edhe për gjeneratat e ardhshme edhe për gjithë studentët. Kjo ekspozit që ka vlerat e saj dhe përfundon një cikël jetës, edhe katalogu të ndjek rrugën e saj. Pra, dhe brenda katalogut të prezentohet cikli i jetës në trashëgiminë kulturore të Kosovës. A catalog was designed in a systematic way, including all necessary information that were available for more than 100 pieces collected from all over Kosovo. Dhe unë së bashku me te, dhe thot me etnologët e rinj, kemi hy nga hapësira në hapësirë dhe kemi përzgjedh eksponatet që ne kemi vlerësuar për momentin, që janë më prezentuse, më reprezentative me vlerat e tyre, të artit, ose të funksionit, ose të simbolikës që kanë. The methodology used in the joint work of Emingjikun Museum curators, a local expert from University of Pristina, and the PCDK staff is expected to be followed and developed by other museum professionals for a comprehensive research and appropriate presentation of their collection to the wider public. The publication of the catalog, entitled Circle of Life, was promoted during the closing ceremony of the European Heritage Days held in the Museum Eminjiku, an exceptional monument of traditional architecture where the permanent ethnographic exhibition is displayed. Consulting the main international documents developed and successfully practiced in the field, an international expert was appointed who designed a glossary on cultural heritage with the assistance of the established group of experts from Ministry of Culture, Youth and Sport, Kosovo Archaeological Institute, University, and technical support of the PCDK staff. The glossary will be available online on the website of the Ministry of Culture, Youth and Sport in 3 languages: English, Albanian, and Serbian.
Its aim is to help all interested parties dealing with the cultural heritage to compare international and national documents when working on improving legislation, as well as interpret the crucial terms used in the process of heritage management. Duke qenë se aty ka qenë një grup I ekspertëve lokal, I angazhuar nga institucionet kompetente dhe ka qenë ndarë në disa kategori, përfaqësimi për përpilimin e terminologjisë, do thotë për sa I përket trashëgimisë arkeologjike të paluajtshme ka qenë përgatitur në akordancë të plot me ligjin e trashëgimisë kulturore të Kosovës të vitit 2006, më pastaj me draft ligjin e trashëgimisë kulturore, por edhe në bazë të referencave të kartave, të konventave ndërkombëtare botërore, si të UNESCO-s, ICOMOS-it dhe organizatave tjera shumë të rëndësishme, por edhe në bazë të udhëzuesve, por edhe të praktikave të ndryshme. Landscape is a very specific category of heritage that is promoted through the European Convention from 2000, the Florence Convention, bearing in mind that the term encompasses a wider range of cultural and natural elements of the environment as well as the lack of experience on its treatment. The PCDK project started with an experimental project in order to encourage an integrated approach to the landscape with the strategies for the local development. Si antare e grupit punues për inventarizimin e pejsazheve, në kuadër, do me thonë si përfaqësues e Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, mendoj se është një element I qelluar procesi inventarizimit pejsazheve. Mirë po, problematika është se të gjitha ligjet e kanë të përfshime pejsazhin si element I rëndësishëm, mirë po nuk ka detaje lidhur me ta. Kush është përgjegjës? Kush I ka cilat obligime të dalurat prej saj? The inventory and assessment process on landscape that has been carried out on the territory of Klina municipality by a mixed team of experts from the Ministry of Culture, Youth and Sport, Ministry of Environment and Special Planning, Ministry of Agriculture, Forestry and Rural Development, as well as the municipality of Klina, and assisted by an international expert and the PCDK project staff, has raised many issues that needs to be taken into account to ensure understanding of the important role of inherited landscape in development process. Komuna Klinës është përzgjedhë në procesin e inventarizimit pejsazheve. Ky ka qenë një komunë model, e cila është zgjedhë për arsye të resurseve natyrore që ka. Ajo që është me rëndësi tek pejsazhi si komponent, është shumë e domosdoshme ta kemi edhe një ekspert të cilin këtë rastin tonë, kemi pasi ekspertin ndërkombëtar, I cili na ka ndihmuar sepse fusha e pejsazhit te ne është një fushë e re, e cila ka nevojë për një ndihmës. The results of the case study on landscape carried out on the territory of Klina municipality, recognized as a specific green area of Kosovo, is going to be presented to all relevant stakeholders as a PCDK project with contribution of their partners to the further monitor landscape change and take measures for its sustainable development. Study visits as part of capacity development were organized targeting the improvement of capacities in landscape survey. One took place in Montenegro, while the other one in Italy, both building on experience of involved local stakeholders. The activities carried out were based on international standards and practices, but considered in the context of Kosovo. They were focused on technical assistance in design of technical tools for heritage protection and management, in training session on specific projects and processes in the field, on study visits in different countries to broaden stakeholders' experience and knowledge in various aspects of heritage management.